Bajt mbledhja e tretë e organit të përkohshëm në komunë të Preshevës. Në mbledhjen e sotme të mbajtur nga ana e organit të përkohshëm u diskutuan gjithsej 13 pika, ndërsa pika 14 ishte pyetje të ndryshme nga anëtarët. Pikat më të rëndësishme për të cilat u diskutua ishin propozim aktvendimi mbi shkarkimin në komisionin për rrëzimin dhe udhëheqjen e konkursit dhe emërimi i tij i ri. Vendimi mbi plotësimin e ndryshimit të vendimit mbi themelimin e organit të organizatës për kulturë fizike, rregulloria mbi sistematizimin e ri të shtëpisë së kulturës, projekti për shërbimet mjekësore në bashkësitë lokale, emërimi në komision për prokurime publike dhe komisioni për realizimin dhe udhëheqjen e bujqësisë, ku të gjitha këto pika të rendit të ditës janë aprovuar. Kryetari i komunës së Preshevës, zotri Arifi, deklaroi se një pikë me tekst të veçantë që u diskutua sot ishte plotësim ndryshimi i anëtarëve të komisionit komunal zgjedhor, ku roli i tij është që të reflektojë për bërjen e fondit në kuvend komunal. Në këtë mbledhje gjithashtu u diskutua dhe çështja e shkarkimit dhe emërimit të zëvendës kryeshefit të administratës komunale dhe të sekretarit të komisionit komunal zgjedhor. Në fund, juftojmë të ndiqni konferencën e plot. Sot e kena pasur në mbledhjen e tretë organit të përkohshëm. Kena pas sot më pak punë, të cilët kanë qenë më shumë gjëra formale, të cilët duhen të kalojnë për shkak të afateve dhe tjera. Kena pasën gjithsejt 14 pika. Një nga të është propozim akt vendimi mbi shkarkimin në komision për rrëzimin dhe udhëheqjen e konkursit dhe emërimi i tij i ri. E dyta është vendimi mbi plotësimin e ndryshimit të vendimit mbi themelimin e organizatës kulturë fizike, gjë e cila normal është dashur të procedohet në kuvend të kaluar, ashtu si siç e di unë, kur kam qenë antar të kuvendit ose këshilltar, ne e kemi aprovuar, por fatkeqësisht kur një farë dokumentacioni nuk është mujtën të gjindet në administratën tonë apo në arhivin tonë, dhe për mungesë të kësaj, të cilën mendoj unë se ka rrjedhë nga mos procedimi i dur nga sekretariati apo edhe nga komplikacionet që kanë qenë në kuvend, është dosh prapë të futet në rendite dhe të aprovohet pikërisht ky ndryshim, që nënkupton që ndryshohet emri nga organizata për kulturë fizike rrjedh tani që është qendra sportive Preshevë në Preshevë. Gjithashtu sot mbas vendimit të themelimit të teatrit në shtëpinë e kulturës, kena pranuar nga Këshilli Drejtues rregulluar mbi sistematizimin e ri në shtëpinë e kulturës. Këtë sistematizim dhe këtë rregulluar e kena provuar prapë. Pastaj kena pranuar një program nga Shtëpia e Shëndetit Preshevë, i cili parashef emri i programit është shërbimet mjekësore në bashkësitë lokale, për të cilët edhe vetëm është shpallur konkursi për disa mjekë dhe disa teknikë. Ky program parashet që të inkuadrohen bashkësitë lokale në shërbimet mjekësore, që volumi i punës i cili qëndron në qendrën tonë këtu në Preshevë të paksohet në mënyrë preventive në përbashkësi lokale, dhe në këtë formë të jepet kualiteti i duhur shërbimit mjekësor, mos kanë kohë pritjes tepërt pacientët tonë, qytetarët tonë, edhe sidomos me rëndësi veçantë është që ligji këtë e lejon që shërbimet mjekësore në shtëpinë e shëndetit të financohen nga komuna, gjë e cila nuk vlen për qendrën për punë sociale, siç ka qenë shembull në periudhën para se ne me marrën në vitin e kaluar pushtetin lokal, ku është financuar rrogat të ndryshme, punojës të ndryshme në qendrë për punë sociale, që është ka qenë antiligjore, dhe për të cëtë në edhe për këtë arsynë nuk i kena vazhduar kontratët. Këj program është aprovuar, pastaj kemi pasur edhe një dy emrime të rria në komisionet ndryshme, si që ka qenë komisioni për prokurime publike, edhe një komision i cili është për realizimin dhe udhëheqjen e konkursit publik për emërimin e drejtë, për komisionin bursis i cili e përgatit rregullorën në planin për 2018. Më rëndësi sot ka qenë që kemi patur plotësim ndryshimin
i antarëve të Komisionit Komunal Zgjedhor, pasi që tani vetëm po kalojmë në fazën parazgjedhor. Ky Komision Komunal Zgjedhor, KKZ-ja, në përbërjen e vetë duhet të reflektoje përbërjen e fundit në kuvend komunal. Aktualisht, para këtij vendimi të sotshëm, nuk ka qenë i reflektuar kjo, për arsye se alternative për ndryshim asë një antar, apo një zëvendës antar në këtë KKZ, nuk e ka patur. Nuk e kena ndryshu përbërjen shumë, por e kena përshtat përbërjes të kuvendit komunal. Kryetari ka mbet, është vendosur një zëvendës kryetar i alternatives, për arsye se zëvendës kryetari i deri tanishëm ka dhënë dorëheqje nga ky post. Pastaj grupi i këshilltarëve në kuvend komunal nga BDLUDSH, ata e ndajnë një antar, edhe një zëvendës antar, dhe është futur edhe një antar i joni në KKZ. Kështu që është një përbërje shumë e mirë, nuk kena bërë ndryshime shumë, tjerëve të PVD-së të PDSH-së mbetin të njëjtit. Një ndryshim gjithashtu që ka ndodhë është që ka qenë edhe pikë rendë ditës që kena shkarkuar zëvendës kryeshefin e administratës komunale. Shkarkimi ka qenë si rjedhoja asaj që 60.000 vendime, bitatime në pronë nuk janë shpërndarë deri me tani nga administrata, ku zëvendës kryeshefi e ma përgjegjësinë. Ky zëvendës kryeshef ka qenë edhe gjithashtu sekretar i KKZ-s, të cilën edhe aty pra e kena shkarkuar, e kena emëruar një tjetër antar. Këto kanë qenë pikët të cilës sot i kena provuar. Sa jam, sa mujta une me nxerë nga programi, faza parë po parashet që të jenë 4 mjek dhe 7 teknik dhe 3 punojës në shtëpinë e shëndetit apo në pikët të cilët shtëpinë e shëndetit i ka në përbërësi lokale. Kjo është vetëm faza parë. Fazën e dytë, gjithashtu kena me procedu si vjetë me konkurs. Me sigurit është që i hënë një numër i ngjajshëm, por ejnë nuk është specifikuar nga shtëpinë e shëndetit, atë anërës është në analizë, por tani për tani është këj numër. Si do financimit? Si e thashe dhe maherë, do më dhe financimin bëhet për mjes bugjetit komunal, të cilën ligji e parashe dhe në lejon, të bëjmë këtë, dhe kjo është si rejedoj e ligjit në dalesis punësimit nga 2013, që neve nëjë pa mundëson të punësojmë njerës të ri në shtëpi qëndetit për mes lejimit të ministrijës, dhe neve si komunë, apo jo vetëm neve si komunë si përshejë, po këta komunët në Republikën e Serbijës e kanë këtë mundësi që të financuar programe të tila si që këpemi në tashë. Në Rajnës është nërtu shtëpia shëndetë, po akoma për ka fillu me të punë. Pa. Nuk kur me do të fillu e sëpës, si kjo projekti për shëndinë a bërësit lokale, në Rajnës nuk është fillu akoma në të punë. Po kjo ka qenë një neglijenë se pushtetit lokal dështus, 6 mujosh, që nuk e ka proced ti thëmi prafërsisht kryër. Na tani kur kemi hyrë në pushtet lokal, kena përmbledhë, si e thojnë, punën në gjendë në vend, edhe është proceduar dhe në atë moment që 95% të punëve jenë të kryër, kanë metën atë disa detaje në të aspektin teknikë dhe infrastrukturë të kryër, dhe pastaj do të bëjmë inaugurimin sa më shpejt, dhe më dhe planifikojmë që në këtë mujtë të bëjmë inaugurimin. KKZ-ja në këtë javë, si do mos, ka majtë mbledhën e parë, është vendosër formulari i cili duhet të procedohet të në përmes noterit me nënshkrimit të ndryshme. Në këtë kontekst kjo gjithë shkohën është të hecen. Këj plëcim ndryshimi të një i KKZ-s duke përfshirë dhe antarë tjerë të alternativës për ndryshim për nësivë se kemi qenë të përfshirë në kuvend komunal me herët. Kjo është pjesë e këtë këtë në zhvillimeve pregaditore. Gjithashtu edhe ne si komunë, vetëm kemi marrën edhe disa
kërkesa për ndryshimin të emrave mbi emrave apo plotësimin të emrave të babait apo të nënës në listë gjellore që janë mbi 5000, në vetëm e kena dhënë urdhrin përmes kryeshefit që të procedojnë këto sa më shpejt dhe të martën këto plotësim ndryshime të kryen edhe këto. Domethënë në përgjithësi jemi në përgatitje më sipër, unë mendoj ashtu siç unë do të pa kam shkuar gjithçka me kohë dhe nuk do të kemi vonesa apo gjëra tjera të cilat mujtën të paramendohen. Ne vetëm e kena marrë ditën e shilin nga KKZ në këtë mbledhjen e parë. Sot vetëm shembull në alternativë për ndryshim vetëm ka startuar me mbledhjen në nënshkrimeve. Këto është kjo procedurë është të hecën. Ne mendojmë se shumë shpejt do të kryjmë këtë procedurën si alternativë për ndryshim. Më rëndësi të veçantë është tani që në këtë fushat dënjitos, të marrim pjesë edhe kësaj herë, të parën herë, histori të Preshevës në zgjedhjet komunale që i ka ra në një afat ku edhe diaspora, qytetarë tonë të cilët janë në diaspor, mujtën të përfshin, aty është më rëndësi të veçantë që të kontrollojnë ajo në lista zgjedhore, ata kanë ata për detyrë që të kontrollojnë ajo në lista zgjedhore, na këtu vetëm mujtëm të japim atë ndihmën teknike në vend. Kjo është më rëndësi, unë mendoj që kjo fushatë të cila normal planifikohet të jetë një muaj më herët, do të startohet edhe një muaj më herët, unë sa kom mujtë me vërejtë edhe partijet tjera vetëm janë në pregaditje më sipër, gjitha partijet janë të i bëhë pregaditjes më sipër, edhe në këtë formë kam e shku gjithë shka që si është normale, edhe është normale, edhe pse kemi në këtë organ të përkoshëm, edhe pse disa shakan interesat e veçanta e cilësojnë këtë organ si të dhunshëm e tjera tjera, vetëm e vetëm se s'kanë mujtën vetë me ollheqen. Gjithçka është në regull, është si pas ligjit, edhe shka nuk u konë në regull është që ka ardhë puna që të vjene deri të organi. Aty nuk është më diskutimi që a organi është i keq. Organi nuk është i keq, nuk është i dhunshëm. Aja shaka qene keq edhe shaka qene dhunshëm është lojrat politike të cilët i kanë bërë partijet. Edhe për këtë, në dashta me thonë me këtë që organi është qaj organi cili i pregadit pra në mënyrë konkrete dhe në aspektin kohor, duke i mbajtur afatët, zgjedhjet e parakoshme, e kështu që ndajna të shku mirë në procedurë. Çdo zgjedhje kur mbahen, janë të parapara 3 milion dinar, të cilët tani i përmbledhin ato harxhime të cilët KKZ i akumulon brenda kohës. Ato janë çdo vjet të njëjtët, nuk janë as më pak as më shumë në këtë vitin të cilën jemi tani. Biblioteka është po, atë kena pas sot në rendite. Biblioteka është e njëjta situatë sikur që ka qenë në shtëpinë e Shëndetit të Moravica. Në të trija institucionet, mandati i drejtorëve ka skaduar me 15 shtator, i ushtrues detyrave ka skaduar me 15 shtator. Në tani në këtë javë, do më thonë konkretisht gjatë të premten, këshilli drejtues ka majtur mbledhjen e vetë për konceptimin e skadimit të mandatit të ushtrues detyre dhe e ka emëruar një drejtor të ri, i cili fillon tani prej nga honja, i cili është aprovuar sot në këtë mbledhje.